19 punonjës së policisë, të drejtorisë së policisë Korçë dhe drejtorisë së kufirit e migracionit janë pezulluar nga puna pasi akuzohen se kanë abuzuar me fondet e Frontex, Agjencisë së Rojës Bregdetare dhe kufirit europian. Mes efektivëve në hetim janë edhe dy ish drejtorët e policisë së Korçës, Arben Joco e Andon Marku, si dhe Andi Ibro, specialist për krimet në komisariatin e policisë Maliq, me gradë nën komisar. Po ashtu në hetim janë edhe dy përfesues të operatorëve në fushën e hotelerisë, të cilët lëshonin fatura fiktive për llogaritë të efektivëve. Policia thotë se këta punonjës policie, nga nivelet e larta drejtuese dhe deri në nivelin zbatues, me veprime të kundërligjshme, përmes faturave fiktive dhe të falsifikuara, të paraqitura në kohë të ndryshme gjatë ushtrimit të detyrës të tyre në misionin Frontex, kanë përfituar shuma të paligjshme në euro. Hetimet kanë nisur nga Frontex, kur zyra financiare ka zbuluar fatura të fryra dhe shpenzime të larta të efektivëve të policisë së Korçës. Menjëherë kanë nisur një verifikim dhe kanë mbajtur nën vëzhgim efektivët. Më pas kanë zbuluar dosje në prokurorinë e Korçës. Përgjimet e bisedave, edhe ato në WhatsApp, kanë zbuluar se efektivët kishin një periudhë të gjatë për të cilën bashkëpunonin, duke falsifikuar dokumentet e dietave dhe duke përfituar shuma eurosh. Sipas hetimeve, një diet ditore Frontex është 50 euro, ndërkohë që për një efektiv apo drejtues janë lëshuar edhe shërbime fiktive me dokumenta të falsifikuara edhe për 20 ditë rresht apo edhe më shumë. Kështu, efektivët akuzohen se përmes vjedhjes kanë përfituar shuma nga 1.000 deri në 2.000 euro në muaj, kur pretendonin se ishin me shërbim për Frontex. Hetimi është i shtrirë në periudhën 2020-2024 dhe sipas burimeve, abuzimi financiar kap një vlerë të konsiderueshme. Gjithashtu po hetohen në gjendje të lirë edhe 15 punonjës të tjerë.